javën e kaluar për pas një komunikim me partnerët e koalicionit. Mendoj që ne jemi anëtar të këtij kabineti qeveritar, por nuk po shoh zotin Pacolli këtu, zotin Limaj, edhe kryetarin e kuvendit zotin Veseli. Një komunikim politik, një koordinim politik, do të ishte më lehtë edhe për ne se sa ne të marrim vendim tash për gjykatë kushtetuese dhe një mbledhje e radhës, pavarësisht situatave të reja politike që mund të kem, mund bëhet dhe mund të ketë mbledhje. Ne kemi marrë të kaluar mbledhje si institucionin e dorëheqje, po kjo nuk është e njëjtë me situatat në kaluarën. Prandaj nuk mendoj që ne do të marrim vendim tash me të çu veten edhe në gjykatë kushtetuese, s'më vjen mend që kjo na ndihmon. Çka na vjen është me pas një racionalitet politik, dhe çka kemi ndërmend me thënë ta themi këtu, me qëllim që mos ta bllokojmë vendin. Unë sigurisht e mundsinë që ka institucione të cilat kanë nevojë për mbështetje prej Qeverisë së Kosovës, po kolegët ministra nuk mund të sjellin më pika 3 ditës për borde, çborde, proncime, shproncime, sikur se ka ndodhur në kaluarën, se ma nuk ka prioritete të Qeverisë se si ka pas deri më tash. Kjo është ajo çfarë desha me thënë. Zoti kryeminist, do të thotë nëse nuk ka energji ose për tjera, nuk e di a ka bëhet e sot, po nëse ka, nuk e kam fjalën për këto të sotme, sekretari i qeverisë edhe si kolegi ju që na këtu jemi në qeveri, me respekt për praktikat, cilat do të qenë më të avancuar, cilat do të qenë praktika një marrëveshje politike mund ta gjejmë, po kjo marrëveshje politike nuk na jep edhe bazën pastaj ligjore e kushtetuese, pra këto janë dy tema. Ne si e zgjedhim në qartësinë ligjore që kemi të mbrëmshme në qeveri, ju lutem të më jepni një mendim, a dëshironi të vendosim bashkërisht për më drejtu gjykatës kushtetuese, a dëshironi po ashtu me shëtu këtë bazën si ka dhënë zyra ligjore, si ta lëshojmë bashkërisht, unë jam për, jeri edhe në shumicë, pra nëse nuk doni me mua vendim po ashtu sot, unë e lo, por unë më duhet me siguru që pe ditë të sotit unë kam frikë me thirë takim të qeverisë, se nuk e di cili vendim është i cilës kategoria, i cilës urgjencë, edhe nëse për marrëveshje politike, me zotin Lima, zotin Veseli, me tonë, unë prapë nuk e di, se unë s'kam marrëveshje me gjykatën kushtetuese atëre. Edhe do t'jemi detyruar pra qartësimin ligjor me bo projekcionit përkatës në këtë rast gjykatës kushtetuese. Si ta besojmë bashkërisht, nëse do një lojmë pa e filon këtë diskutim, nëse do një japim një filon. Kush e do një fjallë? A do në praktikus? Urna, zoti, Ministër i Drejtësisë Avilar Tahiri. Faleminderit, kryeministër. Pra, ashtu si që dim gjithë viti 2019 nuk ka qenë vit zgjedhor dhe nuk ka qenë i parapam që të kemi zgjedhë. Dhe rrjedhimisht nuk kemi as buxhet ndar për Komisionin Qendror Zgjedhor, pikërisht që të kenë mjete financiare të mjaftueshme për organizimin e zgjedhjeve nëse shkojmë zgjedhje. Pra dhe prapë mendoj që ne kemi ardhur në një situatë si qeveri që kemi pas obligim me nda mjete financiare për Komisionin Qendror Zgjedhor, që kemi nda gjithë, sepse nuk është vit kalendarik në cilin kanë qenë planifikuara zgjedhjet, që do të ishin për shembull pas 2 vite që kanë qenë zgjedhje të rregullta. E kemi edhe Ministrin e Financave që besoj nëse na qartëson më mirë, po janë vendime që që kanë qenë gjithmonë i kemi marrë edhe në të kaluarën kur kemi shkuar në zgjedhje të jashtëzakonshme, tilla që Komisioni Qendror Zgjedhor është për krah me mjete financiare shtesë për organizimin e zgjedhjeve, meqenëse s'është vit zgjedhor. Qëni në thirrja e një mbledhje qeverisë, do në zakonisht bëhet në bazë të një praktike caktuar, edhe rendi ditës propozohet prej atyre që sponsorizojnë tema. Tasëm na kemi një listë me tema. Kush e vlerëson që kërkesa për pare për zgjedhje
dallon për këtyre. A e bën sponsorizuesi në krahas Ministri i Financave që lyp temën, edhe na mund edhe sot nëse vlerësojmë pra mos mbledh qeveria për temat të rutinë, na mund edhe sot me rata ka që në rast, pra ne nuk i drejtohemi gjykatës kushtetuese, por është një rrezik. Nëse ne nuk takohemi edhe nuk ndodhin disa punë, përgjegjësia mund bjen mbi ne edhe mbi mu, pse s'kem vepruar, se dhe mos veprimi është përgjegjësi që shedeni. Në këto rrethana unë jam i detyruar me drejtu gjykatës kushtetuese. Unë di që ata marrin kohë, po me shpresë që na kthejnë përgjigjen më shpejt, edhe përgjegjësia le të batet mbi një instance që është i thirrur me bo gjykimin to. Se imagjinoni ne bëjmë takim qeverisë deri në datën kur i shpall zgjedhjet dikush, presidentin e të rast, edhe ajo datë mund të disa ditë ose nuk e di kur, edhe mund të hymë në ndonjë vakum që unë nuk guxoj me mbajt përgjegjësinë e mos veprimit. Pra, unë kam dhënë tërheqje, po edhe në këtë sallë kam thënë që marr obligim mos me lënë vakum qeverisës. Njëkohësisht në shkresa që kom drejtu kryetarit, presidentit vendit dhe kryetarit parlamentit dhe kolegëve tjerë kam thënë që marrim obligim mos me leju vakum qeverisës deri në zgjedhjen e qeverisë re ose formimin e qeverisë të tonë pasojë. Duke qenë kështu, unë me gjatë që kryetari i qeverisë më duhet me shfrytëzuar drejtën pra me drejtuar gjykatës kushtetuese për vazhdimin se s'guxoj me lënë vakum, pra veç kjo është problemi. Politikisht na mujme arrit marrëveshjen shumë çka, po prap bazën ligjore se kam atëherë nëse ka dilema për ta. Faleminderit. Nëse jeni dakord, urdhëro ministër Hamza. Faleminderit kryeministër, e tha dhe zënës kryeministri Hoxha, po nëse ka një diskutim politik mes partnerëve të koalicionit, nuk do të thotë që çfarë do marrëveshje politike nuk do të me u vendos brenda kvadratet ligjore. Çdo marrëveshje, çdo bisedë politike do të mu vendos brenda kvadratet ligjore. Kur jemi te çështja e mundësisë së shkuljes në vendet të vendit në zgjedhje, që është një mundësi, ky s'ka qenë vetë zgjedhor, brenda komisionit qendror zgjedhor nuk ka fonde për organizimin e zgjedhjeve. Ne si Ministri e Financave kemi qenë kujdesshëm këtë drejtim, dhe është një fond brenda Ministrisë të Financave ku ligji e autorizon Ministrin e Financave që këto mjete në rast nevoje mund të rivarë të një organizatë tjetër buxhetore. Prandaj po besoj që kish me qenë e mirë, e dobishme një takim mes partnerëve të koalicionit të diskutohet kjo çështje, mirë po pavarësisht bisedave edhe marrëveshjeve politike gjithçka do të vendoset brenda kvadratit ligjor dhe pas këtyre diskutimeve kemi edhe një mbledhje të qeverisë dhe të merret vendimi se si procedojmë tutje edhe kjo mbledhje qeverisë mund me qenë fillim të javës tashme. Unë kështu, ministër, nëse ju e keni ardhur kështu, për shkak të vakumeve të krijuara, do thotë dorëheqja kuptohet më është fakt edhe ajo është e parevokueshme dhe na jemi dorëheqje. Nëse ne sot nuk marrim vendim të azom që për temën që s'ka qenë rëndite, po janë buxheti për zgjedhjeve. A rrezikohet mbajtja e zgjedhjeve nëse s'marrim vendim sot? A keni ju prap drejt në momentin e caktuar me nda ato buxhetin e ju? Ministër, për me ndodh ky transfer i fondeve, fillimisht do të me ndodh shpallja e zgjedhjeve, do të me ditë që po ndodhin zgjedhje. E dyta, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë me kërkesë të specifikuar për nevojat cilat janë edhe për fondet cilat janë edhe mi arsitue kërkesën e tyre. Mi bazën e kërkesës të arsituar nga organizata buxhetore, atëherë i hapet mundësia Ministrit të Financave bë transferin. Por në këtë rast edhe Ministri i Financave don qartësi juridike për statusin e tij. Sepse ne do kush të jep ty çat qartësi? Qartësi ma jep organet cilët e kanë këtë zyra juaj ligjore? Jo, zyra ime ligjore nuk mbulon, nuk mbulon zyra ime ligjore me opinionin e vet se zyra ligjore e Ministrisë Financave nuk e mundet me bëj interpretimin e akteve të caktuara juridike, mundet me bëj interpretimet e E çka na sugjeron ti sot ministri Po, këshilla jam është kryeministra, po kërkesa jam si ministri i Financave është që mundësisht partnerët e koalicionit ta kanë një takim, ta diskutojnë këtë situatë, mbi bazën e kësaj bisede, çfarë do marrëveshje politike tjetë prapë se prapë
mrena kuadratit ligjor dhe nuk përjashtohet normalisht si opcion që qeveria ta shfrytëzon drejtën e vet të drejtuar gjykatës kushtetuese. Okej. Jo, unë të ndërin që tash na i kem dy terrene po flasim. Mas pari unë shprej keqare që s'pumbat takimi i qeverisë edhe në rend ditës, në rendin e ditës që është i parapam. Jo që e kam një temë që e kam shumë për zemën, njërën, po mendoj që vakumi është problem. Unë tani, me qenë që kjo është një qëndrim që u paraqitë që pra ka mendimet ndryshme se a kemi bazën ligjore për pjesën politike unë takona se ata e kanë edhe detyrë edhe kolegialitet edhe bëj pa problem. Po me qenë që ka situatë të diskutuar me bazës ligjore, unë nuk e shoh mënyrën që ma zhije mu bazën ligjore tash takimi politik të dhëndetën, që të është problemi. Edhe e di që për këta më duhet me marrë një opinion që jam edhe unë në përgjësit e mi, jam duhet me marrë një opinion për gjykatës kushtetuese, pra më duhet me ju drejtu, e kërkoj mirë kuptimin e juj, nuk po ham aprovimin e juj, po mirë kuptimin e juj, për shkak se na mbajnë përgjësi funksionale, jo veç politike, po funksionale, për shkak ministri shëndetësisë, më bo me i me blej ilaçe në urgjencë, e s'më e merë vendimin vetë, ai s'ka më qeverin me aqu propozimin, ose një ministre tjetër. Për këtë arsye unë i shpreha ato që i shpreha sot edhe kisha dëshirë që t'jenë transkript që këta e bëj për shkak se nuk kemi dakordim ose siguri se kjo qeveri bëhet në bazë ligjore edhe që mund të rash takimet qeverisë pa u çarçu bazë ligjore edhe me lejen e juaj me mirëkuptimin e juaj duhet me drejtu gjykatës kushtetuese që t'na japin një sqarim, shpresoj që na japin kohë ma të mirë edhe në ndërkohë shpresoj që veç në shkallë zgjedhjet edhe nuk kem nevojë me u ritaku veç për buxhetin e zgjedhjeve. Faleminderit. Unë lutem. Mendoj që debati jon ke konzumimi i rani ditës sa mund të paraqet shkelje ligjore o pikat e caktuara të rani ditës. Po debati është pak më praktik. Dhe unë nuk mendoj që na duhet lëvizmi me një debat tash kushtetues. Si qeveri ta kemi mbështetjen tonë heshtje që ata qoni mos ta qoni qeverinë në gjykatë. Mendoj që është gjykata kushtetuese. Mendoj që është kjo temë e cila e kalon përgjegjësitë tona me që është temë edhe natyrës politike, por mos konzumimi i këtij rani ditës është kërkesë e jonë në formën se si është, ndërsa për situata urgjente unë mendova pikërisht buxhetin për zgjedhje, po për te buxhetit për zgjedhje mund të ketë situata tjera, të cilat janë urgjente, ku na kemi nevojë me marrë vendime në shërbim të qytetarëve. Do të thotë, po nuk kemi mendimin që ne duhet me lëviz me një hap të ri dhe me lëviz me një fazë të re të ndërlikimit. Nuk mendoj që është çështja e bukur. Faleminderit, zënës ministër Hoxha. Unë e kuptova shpjegimin e juaj edhe të kolegëve të juaj, ju flisni nga pozicionet që përfaqësoni. Unë ju paraqes pozicionin të gjendjen e krijuar në takimin e qeverisë, ku partnerët e koalicionit kanë pas siguri ligjore. Unë s'kam zgjidhje tjetër poshtë me marrë një opinion ligjor, me qëllim të pyeta ministrin e Hamza, ata zgjedh zyra jote ligjore dhe ajo, që i vjen që zyra jam ligjore s'ma zgjedh. Unë s'kam adresë tjetër më të lartë ligjore se sa me pyet gjykatën kushtetuese. Unë ministri Ismaili, uran. Faleminderit ministër. Realisht ka një paqartësi të madhe rreth asaj se qysh me ecë përpara dhe pasojat e veprimeve të cilat mund të jenë sot. Nëse në një anë kemi një sistem për me kërku një opinion të gjykatës kushtetuese, po më duket që qeveria është desh një ditë mandej çfarë efekti prodhon. Dhe kjo është shumë e rëndësishme çfarë efekti prodhon, sepse nëse ne thojmë që mund të mbetet një institucion pa shërbime, qoftë për themi pa borna, qoftë pa diçka, e tash në anën tjetër kërkojmë me çunë në gjykatë kushtetuese, ose është një sistem i kryeministrit për gjykatën kushtetuese, cilat janë efektet më pastaj. A na bën një blokadë ekstra të reja ajo, cilën më pastaj as mundim ta kthejmë me një mbledhje qeverisë. Këtu unë kam hallin tim, realisht, dhe unë po mendoj që kisha me pyet, pra e jamja nuk është, unë nuk mund me ditë dhe nuk jam jurist, po pyes për efektin institucional që ka vendimi në gjykatën kushtetuese. A e blokon, a ju blokon? A e blokon secilin ministri?
a i bllokon mbledhjet e qeverisë, a i bllokon funksionet tona, çka bën në pozicionet tona të reja. Nuk po besoj që e keni një qartësi, ose të paktën nuk po thuhet qartësia, prandaj po konsideroj që për hir të një qartësisë institucionale është mirë mos me kalu nga iniciativa në iniciativë, që realisht e bëjmë një grupë më të madhe nga e cila është më vështirë me dojë. Kështu nga biseda që po flasim, domthonë na nuk kemi pas një material me thonë këto dhe tjenë temat e diskutimit sot, po ajo çka po ndëgjojmë edhe po përgjigj si ministri i sektorit, mos jemi duke shti veten edhe në një çorcokak më të vështirë se sa që jemi sot. Faleminderit shumë. Faleminderit ministër, zanë shkunisht të angashi. Faleminderit, kryeministër, vetëm shkurt, vetëm veç kërkesa e drejtuar ose pyetja drejtuar gjykatës kushtetuese në realitet e pezullon në drejtim ndaj aktivitetet e qeverisë deri në përgjigje. Minister Reqiqa, uraj lutem. Faleminderit, zotë kryeministër. Atëherë ne realisht jemi të vetëdijshëm për situatën e re krijuar politike nga premtja e kaluar. Dhe diku në qartë situata politike. Po përmbetet për ne si kabinet qeveritar e pa qartë situata juridike dhe ligjore si bëjmë ne si kabinet qeveritar. Dhe ne këtu sot në rendite kemi pas një listë të temave të cilat është dashur trajtohen. Dhe mirë që hapëm këtë debat mos më hyjë në trajtim të temave për faktin sepse nuk e dim që nëse këto vendime do të merren, a do të jenë në harmoni me kushtetutën apo jo. Dhe mirë që nuk po debatojmë për temat, për të bërë këto tema objekt kushtetuesës. Unë pajtona zotë kryeministër që si kryetar qeverie keni obligim që na krijohet një qartësi ne si ministra dhe si drejtues të dikastereve se çfarë do të bëjmë në këtë situatë. A kemi drejt marrën vendimeve? U tha këto që mund marrën vendime të cilat janë prioritare. Po nëse merret vendim në brenda kabinetit qeveritar, qoftë prioritar, qoftë jo prioritar, ne do të qesëm votim. Dhe këtë po hezitimi është te legitimiteti i votimit. Pavarësisht a është një temë prioritare apo nuk është. Dhe këtë ne çapo kërkojmë. Po kërkojmë një qartësi juridike për votën, vendime që do t'i marrë në qeveri. Unë pajtona që nëse shkon kërkesa në kushtetuese, do të merr një kohë gjatë, por do të shoqërohet ka një mekanizëm tjetër që mund ta krijojë një qartësi ligjore. Natyrisht unë mendoj që mund t'i paraprini ta kemi liderëve politik për të parë a do të vërtet t'i adresohen kushtetueses apo do të presim nga një institucion tjetër që mund të ketë një qartësi, mund të na ofrojë një qartësi ligjore për vendimet që do të marrim. Ajo çka dua të përfundoj këtë fund është që ne kemi urgjencë si kabinet qeveritar dim qartësinë ligjore dhe juridike për veprimet që do të marrim, në mënyrë që mos marrim vendime të cilat mund të jenë objekt i gjykatës kushtetuese të ardhmen. Faleminderit. Shqyqeni në unë isha po na ministre, i deqish. Po. Po, këtë paralajmëron një drejtë gjykatës kushtetuese pas policisë, po thonë një banë një drejtë gjykatës. Po, ajo po marrë vendim veç për temat të rëndësishme urgjente. Dhe nuk shpërdojmë në një person që ato në urgjente. Në që ato shtu si të lanësike, po që kjo është esenca parës. Dhe ta këtë të ja gjithën që në diskutu urgjente si ta Urda dikush nëse shqyqeni në kolegun e në presh këtë diskutim, unë kam beshu dhe besoj edhe sot që ne kemi detyrë pra mos me leju vakum qeverisës, derisa nuk zgjedh një qeveri dhe që as jep ti detyrën dikujt tjetër në vendin tonë, nuk guxon me leju vakum. Qeverisja është edhe sovranitete është nuk ndalet shteti. Si do që tjetë me këto pasigurit ligjore që u paraqiten këto, unë ndodhet me kërku ndimin e gjykatës kushtetuese se nuk di që mi abo se imagjinoni pas ti debatin e ditun me thirr mbledhjet qeverisë, e pastaj unë se ditë si vendim është i natyrës
kësaj natyre të asaj. Pra dalja prej kësaj gjendje, njose veç jom i thirrur me vështirësu jetën, po dalja prej kësaj gjendje është me marru në pastaj një mbulesë ligjore për autoritetit që e ka këtë. E vetmja gjë që mendoj që i lut, edhe është mirë me i lut gjykatën për shkak të urgjencës së çështjes, mundësisht ta trajtojnë në urgjencë, nuk vija ka procedura urgjente, po të na japin ata një përgjigje urgjente. Unë kisha lyp zyrën ligjore të qeverisë ta merr me urgjencë përgatitjen e një pyetje në rastin e dorëheqjes së kësaj qeverie, a të krijojmë vakum qeverisës, pra fare mos i kryjmë punë, apo të vazhdojmë me kujdestarinë qeverisë me detyrat qeverisë dhe në në qeverisë ashme. Pyetja është e thjeshtë, veç merret shembulli aty, gjykata dhe ta vlerëson. Gjykata mundet me na çunë një shkresë nuk çështje të ngrirjes së temës, pra mund me na ju me vepru deri në kohë, mund me kërku ngrirjen e temës, pra çështjes mos mendohu kur gjo derisa s'japin përgjigje, i kanë praktikat e veta, por imagjinoni nëse edhe pas një javë flasin njëjtën gjë e kem humbur një javë. Është më mirë të veprojmë me kohë, po lutje do të ishte shumë për gjykatën kushtetuese të na sqarojnë sa më seriozisht dhe sa më shpejt si jemi. Duke qenë kështu, ju falenderoj për sa të shpallit mbyllur të takim. Ju falenderoj shumë. Është befashim. Kjo është një situatë shumë reale, unë e kam pas parasysh këtë. Kuptohet pa diskutimin në qeveri, bazën me drejtu gjykatës e kam pas më të datë. Mund ka konvenue ky pozicion pa i dy partnerëve politik, qëndrimet e tyre, që të mujmë ju drejtu gjykatës. Se tani e kam pas sigurt me thirrë mbledhjet qeverisë, pa një mendim të gjykatës kushtetuese. Pas ti diskutimi, kom bazën e gjithashtë që ju drejtue gjykatës kushtetuese. Kryeministër Leonora Përbatovci, RTK, çfarë do të ndodh tash derisa gjykata kushtetuese t'ju sjell një vendim, çfarë do të qoftaj? Si do të funksionojë qeveria? A do të shkojnë ministrat në punë, a do të ketë nënshkrime? Në këtë rast, për shembull, vjen koha e pagave të sektorit shërbimeve civil, a do t'i nënshkruaj ministri pagat, a jeni në detyrë si qeveri? Shqeni, për takimet qeverisë edhe për marrjet vendime në nivel të qeverisë, nuk do të marrim vendime ma si qeveri, me përjashtim do është të buxheti përgjigjesh do ta marrim rregjikun me marr. Ndërsa ministrat kujdestarinë qeverisë vazhdojnë detyrat rutinë që i kanë i vazhdojnë. Edhe kryetari i qeverisë dhe gjithë ne disa detyra kujdestarie i vazhdohen, se nuk ndodh vakumi në tansi, por marrja vendimeve në qeveri të thotë në stiri më mbledhjet qeverisë. U propozu një konsult politike, po konsulta politike mund ta zgjidhë ndaj mos pajtim politik, por nuk është pastaj mbulesë ligjore, edhe unë nuk muj pa e marrë garancin për gjykatës kushtetuese. Megjithëse unë kam besuar se duhet me vazhdu qeverisja, ju them këtë për shumë arsyna, po në rrethanat e krijuame vetë në mënyrë me vepru e kam me marrë vendimin e gjykatës kushtetuese.
me sektahirit janë Kosovës. Që Aradina, lexova në biografitë juve ndikun, tha që jeni jurist. Prej qësaj perspektive, a kemi drejt na si gazetar mirë shujt prej të premtës së kalume ish kryeministër? Dhe pyetja e dytë, qysh a i ndreqet punë në Hag, a prisni me uftu prap me marrë pyetje, apo gjithçka ka përfundu herët e kalume? Unë jam kryeministër i dorëhequr, pra dorëheqje, kom rënë dorëheqje në para përkushme, e vetëm një gjë në dorëheqje, kom precizu që nuk e lejoj vakum dhe higjiene qeverisashme, për shkak se ashtu parashihet në obligime kur e merr punën, nuk guxon me la vakum në qeverisë. Pra unë jam kryeminist, jam një ish kryeminist, që e thatë ju, kryeminist në dorëheqje. Edhe sikur mos ti shkon kështu, ndryshe do të ish agjenda e Kosovës, do të kesh një rutinë. Tash ajo që ka ndodhur sot në javë, jemi në prag zgjedhje, po vazhdojmë. Punë në Hag, s'po e kuptoj ai ndreqet. Përveç për ju kaj. Nuk e di. Maja Vlaševska, Al Jazeera. Predsjednik Tašić će sljedeće nedelje sazvati konsultacije za to šta će dalje. Kako vi smatrate, koji je izlaz iz ove političke krize, evo, kad krenu konsultacije sljedeće nedelje? Hvala vam. Pošto u Kosovu svi stranke se zalaže za izbore, sad mislim za predsjednik nije neka, ja bih rekao, neki težak zadatak. I izbori su rješenje. Izbori su rješenje. Kryeministër Mirjeta Dervishi nga KosovaPress, me thirrjen e mbledhjes sot më është kriju një farë opinioni që ju i keni rro pishman për dorëheqje. Ai ka rro pishman Ramosh Haradinaj? Atë si i kom dëgjuar disa pikpamje të plotëve, domethënë, edhe më ka bërë përshtypje shumë kronologjia e këtyre pikpamjeve. I pari që po ankohet është Vučići e Dačići, e pastaj edhe në për Kosovë janë anku njerëz pse kanë dhënë dorëheqje. Edhe kanë thënë që është trik politik e ku diun. S'kam ne koment për ta, i kam 2 vjet me Ira Fishman. Po bëllën e gjysë shekulli, e dim çka janë. E di po ashtu në për çka po kaloj, edhe venim në për çka po kalon. Ja është vedia, janë dhe thana seriozi to nuk bëhen to me Ira Fishman. Këto bëhen kush e din pse ekziston në jetë, i kalon edhe këto etapa. Edhe i duron edhe këto, si ato e jashtë. Gospodine Haradinaj, recite mi, očigledno da vladajuća koalicija se raspada i da odavno ima problema između vaše partije i PDK. Šta dalje i da li predviđate da bi možda mogao da se ipak održi sastanak u septembru u Parizu kao što je najavio predsjednik Macron? Moj iskaz iz premijera je povezivan pozivom od specijalnog suda i to za mene je bio neprihvatljivo, već sam to vama objasnio. Sada moja odluka, moj iskaz nije nešto što, ja bih rekao, nije uznemerio i političku scenu u Kosovu. Za mene, verujem da je bitno da svi dobijaju poruku da moraju poštovati Kosovu. I neki, ja bih rekao, neprimjeran pritisak na Kosovu mora se prekinuti. Dijalog mora nastaviti bez uslove. I pritisak u Kosovu i uslovljavanje dijaloga nije to ja bih rekao put i sve, a mi moramo sjediti na okvir, da postoji okvir za dijalog i to je za priznanje, međusobno priznanje u postojećim granicama. To je okvir na šta Kosovo mora uložiti, a ne nešto drugo. Katrina Zuberi për televizionin të shtatë. Kryeministër keni deklaruar kështu vazhdimisht në farë lufte me presidentin deri tek javën e ardhshme ka paralajmëruar takime me partitë. Apo mendon që është një farë loje e presidentit për me zgjat këtë muhabetin? Tash, siç nëse
ka bo përgatitje paraprake, ka bo analizë gjendjes, zyra ti ligjore, saj nuk ka marrësie me paragjyku kaq me një herë atë. Mendoj që presidenti e ka situatën shumë thjesht para vetës, pra ka situatën më thjesht, nuk i kërkon shumë punë, kur i mbledh partitë politike, ai ju jep opsione. Një opsion është dakordimi i gjithëve, se kanë kërku gjithë zgjedhje, siç e dini, çdo parti politike ka thënë duam zgjedhje, edhe tot koalicioni. Edhe Aleanca ka lypë zgjedhje në vazhdimsi. Edhe tani ja i kemi zgjedhje, mendoj që ai ka 5 minuta punë, kur të gjithë në shkruajnë një deklaratë për shpërblyen e kuvendit. Edhe mendoj që mund shkojmë në zgjedhje pra në 45 ditë nga një datë e dakordume. Pra muj me hynë shtator besoj që muj me i mbaj zgjedhje, ose nëse dëshirojmë me fitu në kohë, për një arsye të caktuar në javën e parë tetorit. Po mendoj se kështu është gjendja. Arvesa Ibrahimi prej gazetës Zëri. Kryeministër, qysh pas momentit që keni dhënë ndërheqje, keni kërkuar që besimi t'i kthehet popullit, edhe vazhdimisht flisni për zgjedhjet parakohshme. A nuk vazhdosh që fillimisht përvojë opsioni që lejon kushtetuta, domethënë caktimin një kandidati të ri për ta mandatu qeverinë e re, a i shkon kjo e planueshme për juve? Siqani, unë kam drejt mendim, edhe në propozim, edhe unë nuk kam vendos, nuk është vendimi im. Sa më përket mu, mandatin nuk ja kam kthye të zgjedhurve të sotëm, po ja kam kthye qytetarëve. Po s'mujmë ja kthye qytetarëve, po ja kthye përmes institucioneve. Pra sa më përket mu, mandatin ja kam kthye qytetarëve. Edhe ata me zgjedhje, me votë, sovrani vendos. Ky është mendimi im. Si veprojnë ata që e kanë në përgjithësi, është procesi dikujt tjetër. Edhe unë ju kam thënë të kaluar, nuk është temë që unë muj me si do me hyrje në diskrecionin atij që vendos. Por sa përket mu, unë ja propozimi im ka qenë ja kthej popullit, ja kthej qytetarëve. Media nëse është krye tëra, tani për dje, unë dje më kthy në Ram, për dje kam qenë atje në Hag, kam kryer intervistën, disa të jush keni ardhur deri atje, ju falenderit për ardhen e juaj. Intervista ka qenë procedurë ligjore, pra marrën pyetje, nuk kam pas në një temë konkrete, për që është propozuar me diskutu. Këshilla ligjore e mbrojtjes ligjor ka qenë që të paraqes pozicionin në heshtje. Nuk më është bërë njoftim as që ndalje time ndaj meje, as e kanë më thirrë më, po ashtu nuk më shton që kam në obligim çfarë natyre ndaj gjykatës, bazunte, pra që një qytetari i këtij vendi, që njëri nga politikanët e këtij vendi, vazhdoi me punu në Kosovë, në gjendjen e Kosovës, pa ndryshim tema, pra mos e harroni të, fola për pjesën ligjore, por unë nuk e shoh zgjidhjen e marrëveshjes për njohje me Serbinë, me hapje të kufive, edhe me ndrim territor, dhe jam kundër kësaj zgjidhje. Po ashtu Kosova se përballon një dodik republikë, sa është vend i vogël, pra edhe jam kundër kësaj, nuk jam me dhënë taksën me zot për presionit kërkuar, po jam me dhënë në ndrim të njohjes, pra taksa mbetet deri në njohje. Këto e qëndrimet e mia politike.